Zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në takimin me informacionin, ju njohë fillimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të ditës. Dy viktima nga koronavirusi në Shqipëri, 66 vjeçari nga Lushnja vuante nga një sëmundje tjetër, si çishte kardiake dhe pulmonare, deri më tani numri të prekurve është 59. Përveç 20 të prekurve, COVID-19 sjell dhe përplasje në koalicionin qeverisës në Kosovë, pas shkarkimit të ministrit të brendshëm, Lidhja Demokratike e Kosovës përgatitet për mocion mosbesimi ndaj kryeministrit Kurti, ndërsa presidenti Thaçi dekreton shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Tashmë e gjithë bota është në luftë me koronavirusin. Në Itali, numri viktimave rritet frikshëm, ndërsa Bashkimi Evropian mbylli kufit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin masa për shmangjen e recesionit. Përshëndetje, unë jam Erion Dushi, do t'jemi bashkë edhe në këtë edicion informativ me të tjera zhvillime sa më poshtë. Kina pretendon se është afër zbulimit të vaksinës për të luftuar COVID-19. Qeveria aprovon testet klinike për të cilët shkencëtarët shprehen të bindur se do të ketë efekt shmëri të lartë. Miliarda euro janë humbjet nga pezullimi i kompeticioneve evropiane për shkak të koronavirus. Tashmë në rrezik nuk është vetëm sezoni i këtij viti, por i gjithë sistemi ekonomik i sportit më popullor. Dy viktima nga COVID-19 në vendin tonë, ashtu si edhe rasti i Durrësit, edhe 66 vjeçari nga Lushnja vuante nga sëmundje të tjera. Në spitalin infektiv një pacient po jep shenja të shërimit, ndërkohë që numri të prekurve rritet çdo ditë. 59 të prekur, mes tyre dy viktima, 9 mjek dhe infermier të infektuar dhe një pacient drejt shërimit. Kjo është situata në Shqipëri 9 ditë pas shfaqjes së koronavirusit. Ministria e Shëndetësisë informon se pacienti 66 vjeçar nga Lushnja, që ndroi jetë në spitalin infektiv, ishte në gjendje të rëndë për shkak edhe të sëmundjeve bashkëshoqëruese. Insuficienca kardiake, edem pulmonare dhe insuficiencë renale. Prej disa ditësh pacienti ishte intubuar në respirator të drejtuar në gjendje të rëndë shëndetësore. Por mjekët po shpresojnë për shërimin e pacientit të parë me COVID-19, nëse vjen të dalë negativ testimi. Ai do të kthehet në shtëpi, por duke respektuar sërish karantinën 14 ditore. Është kryer ritestimi për kontaktin e parë me pacientin 0, i cili ka rezultuar negativ. Do të vijohet me testimin e radhës për të konfirmuar negativizimin me COVID-19 të këtij pacienti. Të mërkurën e 18 marsit janë konfirmuar dhe 4 raste të reja. Tirana ka numrin më të lartë të prekurve, ndjekur nga Fieri dhe Durrësi. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht për Tiranën 42 raste, Durrës 5 raste, Lushnje 2 raste, Elbasan 2 raste, Fier 6 raste dhe Rogozhin 2 raste. Ndërkohë në spitalin infektiv ka shkuar në 30 numri të sëmurve me COVID-19, ku 3 prej tyre janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë ka publikuar planin e masave në vijim për përballimin e situatës nga koronavirusi. Do të ketë blerje të respiratorëve, shtim të pajisjeve mbrojtëse në spitale, gjithashtu Manastirliu njoftoi disa vendime të rëndësishme për të moshuarit dhe për transferimin e përkohshëm të shërbimit të kirurgjisë tek spitali i traumës. Ministria e Shëndetësisë financon 1 milion euro për blerjen e respiratorëve për të rritur dhe fëmijë për përballimin e situatës së koronavirusit. A2CNN ka siguruar dokumentat e firmosura në 17 mars për blerjen me prokurim të drejtë për drejtë të këtyre pajisjeve. Shtimin e respiratorve në shërbimin e reanimacionit e deklaroi edhe ministrja Manastirliu në një komunikim për mediat. Ne po bëjmë të gjitha përpjekjet që mundemi për të siguruar stokun e nevojshëm të materialeve mbrojtëse për të gjithë personelin shëndetësor dhe brenda javës presim dërgesën e radhës, ndërkohë që theksoj se personeli është i pajisur me materialet e mbrojtëse personale në shërbimin shëndetësor. Paralelisht po punojmë për shtimin e numrit të respiratorëve në strukturën e reanimacionit. Gjithashtu është dyfishuar kapaciteti respiratorëve në spitalin infektiv në QSUT. Me shtimin e rasteve të prekur apo edhe të dyshuar për koronavirus, një tjetër laborator i mikrobiologjisë në QSUT do të kryejë analizat e COVID-19-s krahas atij të virologjisë në ISHP.
Po përgatitemi gjithashtu që të kryejmë këtë test së shpejti edhe në QSUT sipas vendimit të Komitetit Teknik të Ekspertëve. Ne po kryejmë testime aq sa kërkojnë ekspertët e shëndetit publik për dyshimet klinike, epidemiologjike dhe gjurmimit të kontakteve me qëllim ndërprerjen e zinxhirit të infeksionit. Jini të sigurt se këta ekspertë dhe të gjithë ekipet tona po bëjnë më të mirën në mbrojtje të shëndetit të gjithëve. Pas propozimit të Komitetit Teknik, Qendra Spitalore Nën Tereza kthehet në funksion të situatës së koronavirusit. Nga 20 marsi shërbimi kirurgjisë transferohet në Spitalin e Traumës në Laprak. Spitali i Traumës do të mbështetet në këtë organizim të ri, edhe nga kirurgët, anestezistët, radiologët e QSUT-s, ndaj të gjithë qytetarët duhet të dinë edhe një herë se të gjitha urgjencat kirurgjikale dhe kirurgjitë e patologjive malignje për Tiranën do të realizohen në Spitalin e Traumës dhe transporti i çdo urgjence do të kryhet nga urgjenca kombëtare nëpërmjet 127-s. Ministria e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale u kërkoi veçanërisht të moshuarve të mos dalin nga shtëpia, ndërsa po përgatitet një plan social për shërbimet e nevojshme në banesë. Për të moshuarit mbi 65 vjeç që nuk kanë familjar apo fëmijë afër tyre, do t'i mundësohet sipas një plani me mjekun e familjes dhe farmacistin ku shërbehet, ofrimi i medikamenteve në banesë. Jemi duke përgatitur këtë sistem dhe do ju informojmë në vazhdim. Ministria Manastriliu konfirmoi se 27 mjekët dhe infermierët e Spitalit të Fierit pas testimit dolën negativ nga COVID-19. Ndërkohë vazhdojnë mesazhet sensibilizuese nga mjekët e shërbimit infektiv në Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës. Doktor Tritan Kalo dhe doktor Pëllum Pipero kërkuan nga të gjithë qytetarët që të kufizojnë lëvizjet e tyre duke u kujdesur jo vetëm për shëndetin e tyre, por në këtë mënyrë ndihmojnë edhe mjekët në përballimin me koronavirusin. Përpiqemi të ju japim maksimumin e dijeve, mundësive dhe të asajt që ne kemi në dispozicion si infrastrukturë. Por një kohësisht ju lutemi, kërkojmë që dhe ju të vëni maksimumin tuaj për të evituar sa të jetë mundur për hapin e kësaj smundje, pra në përmjet këputis e zingjirit për hapjes, në përmjet respektimit të regullove të asaj që quhet distancim social, pra të mos lëvizjes ose daljes në mjedise publike, për të vetë izoluar nëse keni dyshime për një kontakt të mundshëm me të smurqin të kësaj natyre, ose keni vini nga zonat nxehta, kryesisht tashmë nga Italia, por dhe në zonat tjera ku ka të deklaruar nga kjo smundje, dhe të respektoni në maksimum rregullat e higjienës vetjake dhe asaj kolektive, sepse vetëm kështu do të jemi në gjendje të ja dalim ban kësaj betaje me një armik të padukshëm, po aq rrezikshëm, sekondër është COVID-1. Ju lutemi, na respektoni, ne do të bëjmë maksimumin për të mbrojtur dhe shpëtuar jetën tuaj. Epidemia e shkaktuar nga koronavirusi po prek thjesht gjithë botën, na preku edhe ne. Kemi komunikuar dhe nënvizuar disa herë se këtë epidemi dhe sëmundjen e shkaktuar nga koronavirusi e kemi më lehtë ta parandalojmë se sa ta mjekojmë. Dhe për ta parandaluar duhet domos mirëkuptimi juaj, duhet mbështetja juaj. Mbroni veten, duke mbrojtur veten mbroni të tjerët. Na mbroni edhe ne. Madje na ndihmoni t'ju japim më shumë ndihmë atyre që sot më shumë se kur kanë nevojë për ne. Jo frikë, jo panik. Paniku është aleati më i mirë i virusit. Kujdesi është aleati ynë. Mjafton të kufizoni lëvizjet dhe virusi rri larg. Mjafton të kufizoni kontaktet dhe virusin e mbani larg dhe mos harroni të lani duart sa më shpesh me ujë dhe sapun. Së bashku ja dalim, së bashku ne e mundim këtë epidemi. Mjekët dhe infermierët specializantë në Spitalin e Vlorës kanë nisur të trajnohen për sa i takon trajtimit të pacientëve me COVID-19. Bëhet fjalë për ata që kanë shprehur gatishmërinë për të ndihmuar kolegët e tyre që punojnë në këtë spital. Trajnimet më pas do të vijojnë me vullnetarët e jashtëm. Në Spitalin Rajonal të Vlorës ka nisur trajnimet e mjekëve dhe infermierëve specializantë në lidhje me trajtimin e pacientëve me COVID-19. Bëhet fjalë për rreth 300 infermierë dhe 50 mjek që do t'i bashkohen stafit të Spitalit të Vlorës në rast nevoje. Trajnimi i tyre bëhet në grupe të ndara me leksione një orëse që nisin në orën 8 të mëngjesit dhe përfundojnë në orën 14. Është një manekin simulator i cili është blerë së fundi nga Fakulteti Infermierisë bashkë me dy manekin të tjerë simulues të lindjes,
Ky është manekini i traumës, ku bëjnë të gjitha manipulimet siç bëjnë realisht me një pacient me politraumë, me reanimimin, duke krijuar shtypje të krahërorit, duke vendosur drena të ndryshëm, pra gjithçka në këtë manekin simulohet si në rastin e një traume konkrete që ndodh dhe në spital. Pasi të përfundojë trajnimi i mjekëve dhe infermierëve specializantë, do të vijohet me trajnimin e vullnetarëve, që kanë shprehur gatishmërinë për t'u angazhuar pranë Spitalit të Vlorës me qëllim përballimin e situatës së krijuar nga koronavirus në Shqipëri. Kryeministri Rama njoftoi se lëvizja e këmbësorëve do të kufizohet edhe më shumë duke filluar nga nesër, vetëm 4 orë në mëngjes dhe 2 orë pasdite, ndërsa administratës i hiqet e drejta të shkojnë në zyrë me makinë. Ndërkohë Rama paralajmëroi tregtarët e shumicës që abuzojnë me çmimet se do të kenë dëshkime të rënda. Rrugët kryesore të qyteteve në Shqipëri prej ditësh duken të shkretuara, edhe kryeministri e pranon se pak janë ata që lëvizin, por nuk kënaqet dhe kërkon të mos shikoj kënd në qarkullim. Për këtë, lëvizjen e këmbësorëve ka vendosur ta kufizojë akoma më shumë, në vetëm 6 orë në ditë. Nga nesër dalja e këmbësorëve do të kufizohet vetëm në fashat orare 16:00 dhe 16:18. Nga nesër do të ndalohet dalja në këmbë rrugëve me persona të tjerë në krah. Shkelja e këtyre rregullave do të ndëshkohet me gjop 10.000 lekë dhe me mosdhënien e asnjë ndihme shtetërore nga paketa financiare luftës për shkelsin. Boll, një pakicë vogël fare individësh të papërgjeshëm nuk mund të sabotojë sakrificën e një populli të tërë, duke rrezikuar jetën e tyre dhe të njerëzve të tjerë. Nga hijja punonjësit e ministrive, bashkive, prefekturave me urdhër të kryeministrit nuk do të përdorin më makinën për të shkuar në zyrë. Përjashtim bëjnë vetëm stafi Ministrisë së Shëndetësisë, të Mbrojtjes, asaj të Financave apo të prefekturave dhe bashkive që janë përfshirë në listën prioritare të luftës me koronavirusin. Shkelësit do të ndëshkohen me 3 muaj qerroge deri në pushim nga puna. Nëse qytetarëve i kërkon ndjesë dhe mirëkuptim, me tregtarët e shumicës përdor tone të ashpra dhe paralajmëron dëshkime për ata që rrisin çmimet. U bëj thirrje të gjithë tregtarëve të shumicës të lexojnë aktin normativ të masave speciale të luftës dhe të mos luajnë me popullin, sepse pasojat që do të bien mbi ta do të jenë shumë të rënda e nuk kanë për t'i gëzuar lekët e abuzimeve me çmimet në këtë kohë lufte, ku s'ka haram që do ju bëhet halal. Në reagimin e tij, kreu i qeverisë pohon se kush i shtrëngon shitësit e pakicës të bëjnë fatura të rreme, kryen një paligjshmëri që në këtë kohë do të konsiderohet krim dhe do të trajtohet si krim. Për shkak të situatës së krijuar në Kosovë, ku janë regjistruar 20 persona me COVID-19, presidenti i vendit Hashim Thaçi ka dekretuar shpalljen e gjendjes së emergjencës. Presidenti i Kosovës njoftoi edhe disa pika të tjera të dekretit të tij pas një takimi me drejtorin e Institutit Publik Shëndetësor. Ndjekim një pjesë të fjalës së Thaçit. Në gjendjen e jashtëzakonshme në tërë territorin e Republikës së Kosovës për një periudhë 30 ditore me mundësi vazhdimi apo zvoglimit e ditëve varësisht prej situatës dhe rrethonave që mund të krijohen, por vendos Kuvendi i Republikës së Kosovës. Atë kjo ndodh për shkak të do të kjo gjeni shpallet me qëllim të parandalimit të përhapjes së virusit COVID-19, parandalimin të rritjes së numrit të personave të infektuar dhe ruajtjes së shëndetit publik në Republikën e Kosovës. Gjithashtu, siç e kemi theksuar në pikën 3, urdhërohet edhe mobilizimi tërësishëm i forcës sigurisë së Kosovës për ndihmën në gjendjen e jashtëzakonshme në rastet kur organet e rendit dhe institucionet publike nuk janë në gjendje që me mundësitë dhe mjetet e zakonshme të tyre të përballojnë realizimin e detyrave të tyre. E ndërsa shënohen 20 të prekur nga koronavirusi, duket se kjo situatë ka tronditur koalicionin bashkëqeverisës. Me gazetarin Ideal Gola në Kosovë do të shohim zhvillimet më të fundit që patën si piknisje pikërisht shkarkimin e ministrit të brendshëm Agim Veliu, i cili vjen nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ideal, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Prishtina. Shtim të rasteve me COVID-19 në njërën anë, për plasje politike në anën tjetër, çfarë po ndodh për momentin në Kosovë, Ideal? Duhet të ishte një situatë ku të gjitha energjitë do duhet të fokusoheshin sikurse dhe gjithë bota në luftimin e këtij virusi, mirë po duke sikur kemi një mbivendosje të krizave, nëse mund të quajmë kështu. Sot kryeministri Albin Kurti ka vendosur që të shkarkojë ministrin e punës të brendshme, zotërin Agim Veliu, i cili është edhe nën kryetari i DKP-s, partisë së dytë më të madhe në Kosovë,
Kjo ka shkaktuar edhe irritimin tek kryetari i LDK-s Isa Mustafa, i cili menjëherë ka mbledhur kryesinë e partisë së tij dhe para pak çastësh e konfirmoi se do të iniciojë mocionin e mosbesimit dhe kështu do të del nga koalicioni qeverisës, që do të thotë se Kosova së shpejti do të shkojë në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Dhe cila ishte zanafilla e gjithçkaje? Çfarë tha konkretisht ministri i brendshëm? Ministrin brendshëm që në fillime ka qenë pak me impreht në gjuhën e tij, që kur ishin bisedat për ngritjen e këtij koalicioni, pra ka qenë pak me jashpër. Megjithatë ai u pajtua kur u bë marrëveshja e koalicionit, ai ka qenë kryetari i komunës së Podujevës. Ndërkohë që me emrimin e tij si ministër, komuna Podujevës shkoi në zgjedhje për kryetar, ndërkohë që filloi fushatën e Podujevës. Ai atje filloi përsi një gjuhë të ashpër kundër vetëvendosjes, se quajti një parti anti-ugovizëm dhe tha shumë gjëra në drejtim televizis vetëvendosje. Më fundit, si arsye që u përmend nga zotri Kurti për shkarkimin e tij, ishte se ka përhapur panike duke deklaruar për një televizion këtu në Kosovë se numri i të infektuarve me Covid po rritet nga ora në orë dhe se duhet të shpallet gjendja e jashtëzakonshme, që ishte iniciuar ose propozuar nga presidenti Taçi, por që po kundërshtohet nga Albin Kurti, si kryeminist dhe qeveria e tij. Por duhet të ndalemi pak të mosmarrveshjet ndërmjet palëve. Praktikisht nuk është vetëm kjo molla e sherrit, ka edhe diçka tjetër që ka të bëjë pikërisht me heqjen e taksës 100% të produkteve serbe, apo jo? Po, ka disa dallime partnerit koalicionit, tarifa pra ose taksa ndaj produkteve serbe dhe bosnjake është njëra ndër tyre. Shtetet e Bashkuara për hir të së vërtetës kanë shtuar shumë presion në kohët e fundit për ta larguar. Kjo duket edhe nga deklarimet e zotrit Richard Grenell, që është edhe i dërguar i posaçëm i presidentit Trump për dialogun Prishtinë-Beograd. Ai ka kërkuar që të hiqet. Zotri Kurti propozoi që të ketë një heqje graduale të taksës, pra të fillohet fillimisht për lëndin e parë nga data 15 mars dhe pastaj të vazhdohet pas dy javësh me të tjera masa, por me reciprocitet për të parë nëse Serbia do të ndalë fushatën kundër shtetësisë së Kosovës. Richard Grenell dhe Shtetet e Bashkuara ishin kundër këtij propozimi, Letukia doli më një herë kundër, megjithatë u tha që kjo nuk rrezikon koalicionin. Sigurisht që kjo rrezikoi, siç tha zotri Mustafa, me datë 12 ka pasur takimin e tij të fundit me Kurtin dhe kishte dhënë një lloj ultimatumi që të hiqte taksën apo tarifën, por që nuk tha që nuk ka arritur ta bindë, pra nuk ka planuar zotri Kurti, edhe pse propozimi i Kurtit ishte që nga data 15 mars të hiqej fillimisht për lëndin e parë, kjo nuk u bë, sepse nuk pati një vendim qeveri, pa duhet e mbjede qeveria dhe qeveria nuk u mbjede asë njëherë, pasaj erdhen dhe rastet e para me Covid në të mbjedhën dhe kjo u la në arres. Me gjitha të sot ambasada e Shteteve të Bashkuara këtu në Prishtinë doli me një deklarat, u kërkoj që të hiqej për sëri tarifa, dhe kjo po shihet, si që tha dhe zotri Mustafa, ne nuk do të lejuam që të prishim marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Dhe kur pritet të shkojë ky emocion tani në kuvend ideal, duke pasur parasysh që sot është pallur gjendja e emergjencës, të paktën dekreti është firmosur nga presidenti i Republikës? Po, është firmosur nga presidenti i Republikës, por duhet të shkojë kuvendit, dhe kuvendi nga momenti që e pranon dekretin ka 48 orë kohë për ta trajtuar, pra për t'i dhënë fuqi atij dekreti ose jo. Sigurisht që zotri Taçi tani pret dhe kërkon që të shpallë gjendje jashtëzakonshme. Një zotri Mustafa nuk ishte shumë i qartë se kur do të dëgoj. Sigurisht që nesër është një ditë shumë e rëndësishme, pasi të gjitha partitë e tjera opozitare do të dalin me qëndrimet e tyre, kanë paralajmëruar se do të jetë, sigurisht do të shë edhe atmosferën në një formë të këtyre partive, edhe pastaj me një tretet e deputetëve sigurisht që mund të iniciohet këtë mocion, dhe momenti që e pranon kuvendi si kërkesë, atëherë nuk duhet ose më saktë duhet brenda 5 ditësh që të ngjitet dhe të këtë mocion i mosbesimit. Atëherë mbetet që 24 orët në vijim të jenë edhe vendimtare për sa i takon një pjese të përgjigjes vetë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në lidhje me këtë çështje. Ideal Gola, faleminderit që ishe me ne dhe informacionet që na përcolla.
sa vetëm për fund, ta zotri Kurti ka parimuar një konferencë për sonte, që do të mbahet pas pak minutash, është thirrur në orën 21:30, është konferenca e parë pas, sigurisht do të arsyetë vendimin e tij, sigurisht do të shohim çndrimin e tij pas çndrimit të Ligës Demokratike të Kosovës. Mbetemi në pritje të kësaj konference atëherë, faleminderit edhe njëherë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Vjojme të tjera zhvillime, mbetemi te koronavirusi. 475 persona humbën jetën gjatë 24 orëve të fundit në Itali. Të dhënat flasin për një rritje të frikshme të numrit të viktimave, duke sjellë një panoramë tragjike nga vendi fqinj. Shifra tepër tragjike vijnë nga Italia për shkak të përhapjes së virusit COVID-19. 475 persona humbën jetën gjatë 24 orëve të fundit, bilanci më i rëndi regjistruar ndonjëherë, duke çuar numrin total të viktimave në rreth 3000. Gjithashtu janë shënuar dhe mbi 2600 raste të reja me koronavirus, ndërsa në total janë rreth 35000 të infektuar. Emergjenca nga përhapja e shpejtë e koronavirusit ka vendosur në vështirësi shëndetësinë në Itali. Pandemia ka goditur kryesisht Verion, me rajonin e Lombardisë që rezulton më i prekuri. Për fat të keq, rastet e reja më të infektuar nuk po reduktohen, përkundrazi vijojnë të jenë tepër të larta. Shumë shpejt nuk do të jemi në gjendje të kurojmë të dashurit tan, kështu shpreh presidenti i rajonit të Lombardisë, Attilio Fontana, që ftoi banorët të qëndrojnë në shtëpi dhe të shmangin daljet. Autoritetet italiane i bëjnë apel të gjithë mjekëve dhe infermierëve që kanë dalë në pension gjatë 2 viteve të fundit, si dhe atyre të punësuar në struktura private, që të vendosen në dispozicion në këto ditë të vështira. Ekspertët paralajmërojnë se nëse deri të dielën nuk ulen shifrat e të infektuarve nga COVID-19, qeveria duhet që të ashpërsoj masat e sigurisë për të frenuar përhapjen e këtij virusi të rrezikshëm. Ministri i Sporteve Vincenzo Spadafora propozon që të ndalohen dhe aktivitetet fizike në ambient të hapur, pasi nuk po respektohen distancat e sigurisë. Do të mbetemi tek Italia fqinje, do të kem në lidhje të drejtpërdrejt në këtë moment te doktor Behar Çekorian, ai është një mjek pneumolog në Spitalin e Sienës në Itali, është personi që praktikisht i prek nga afër këtë situatë. Doktor Çekorian, faleminderit që pranuat ftesën të ishit sonte me ne. Kënaqësi, përshëndetje Erion. Italia e gjunjëzuar, themi ne në materialin e përgatitur. 475 të vdekur e mira raste të shtuara listës së të infektuarve. Çfarë procedurash po ndiqni ju për trajtimin e pacientëve në spitalin ku punoni? Atëherë, gjaja kryesore që ne kemi bërë në spitalin tonë, si në shumë spitalet italisë, është checkpointi në hyrjet e spitalit. Praktikisht të gjithë pacientët që hynë edhe për arsyet e tjera, jo vetëm për COVID-19, praktikisht testohen aty, merren në pyetje dhe ju matet temperatura, pyeten se nga kanë ardhur, firmosin edhe një modul ku deklarojnë motivin për cilin janë duke u drejtuar në spital, dhe nëse deklarojnë gjëra të rreme, natyrisht që ka dhe domethënë masa penale kundër tyre. Për sa i përket trajtimit më specifik, ajo që po bëjmë varet domethënë nga rëndesa e pacientit. Për pacientet që kanë simptomat të lehta dhe kanë më pak se 70 vjeç dhe nuk kanë smundje shoqëruese, ajo trajtimi që bëjmë ne është trajtim suporti, pra me lëngje dhe me ilaçe që ulin temperaturën. Sa i përket pacienteve që pastaj janë më shumë se 70 vjeç, kanë patologji shoqëruese, është mjeku infektivolog që jep ilaçe antivirale, dhe nëse situata e tyre përkeqësohet edhe më tepër, atëherë ato kalojnë në terapi intensive ku trajtohen edhe me oksigjen dhe nëse është nevojshme edhe me intubim dhe me ventilacion. Doktor Çekorian, edhe Shqipëria po përballet me raste të tilla. Nuk kanë munguar ndërkohë rastet e infektimit të personelit mjekësor nga pacient apo të afërm të tyre. Çfarë masash janë marrë në spitalin tuaj për ta evituar këtë gjë? Si që thashtë edhe më përpara, kryesoria është checkpointi, i cili eliminon një pjesë të mirë të kësaj problematike. Pjesa tjetër normalisht janë ato që quajmë mjetet mbrojtëse të mjekëve, nga maskat deri tek mbulesat, syzet e tjerë e tjerë, janë nga më të ndryshmet. Është rëndësishme që edhe niveli i maskave të jetë ai duhuri, sepse e dimë domethënë që virusi ka një diametër shumë të vogël dhe përqohet në maskat normale, pra duhet të jenë maska specifike për ta parandaluar
ndaluarat. Gjithsesi, edhe me këto masa ka një mund të themi një përhapje të jashtëzakonshme, edhe gjithsesi edhe në spitalin ton kemi raste mjekësh të prekur nga koronavirusi. Pra ju më thoni që këto maska i mbani të veshura gjatë gjithë ditës për të mbrojtur qoftë edhe nga pacientë të papërgjegjshëm që nuk thonë që mund të kenë shenja të koronavirusit apo jo? Absolutisht po, edhe pse ju thashë më përpara që ka dhe masa penale kur një pacient nuk deklaron të vërtetën, domethënë. Mbetemi kryesisht tek spitali juaj, doktor Çekoria. Për momentin që flasim ne, a keni ju një shifër të pacientëve që rezultojnë të infektuar me koronavirus, sa janë ata dhe nga ana tjetër, a i ka spitali kapacitete duke pasur parasysh që tani më Italia po përballet pikërisht me këtë krizë të mungesës së shtretërve kryesisht për rastet e praktikës dhe terapisë intensive? Ajo që ne kemi në favor në Toskanë në përgjithësi dhe në Siena në veçanti është fakti që vala e smundjes është 7 deri në 10 ditë më vonë se sa Lombardia, gjë që i ka leju autoriteteve lokale, spitalit dhe gjithë këtë marrin masa për këtë gjë. Pikërisht për këtë gjë është i gjithë reparti që më përpara përdoret për pacientët që vinin në ndërhyrje të shpejtë dhe rrinin për 2-3 ditë të shtruar, ai repart prej 200 shtretësh është kthyer specifikisht për pacientët me COVID-19. Pra, është i ka ventilator, ka të gjitha masat specifike për oksigjenim, për terapi edhe për gjitha për trajtimin specifik të këtyre pacientëve. Në momentin që flasim kemi 4 pacientë që kanë nevojë që janë transferuar tashmë në terapi intensive dhe kanë nevojë janë të intubuar, pra janë të intubuar dhe jep trajtohen me ventilacion, dhe 20 të tjerë janë në gjendje më të lehtë dhe trajtohen pikërisht në repartin që përmendëm më parë. Në shtëpi aktualisht janë 40 pacientë në vetë karantinim. Doktor Çekoria, mund të bëjmë një paralelizëm me rastin e Shqipërisë? Besoj jeni të informuar për sa po ndodh në vendin tonë për momentin. Sot u regjistrua jeta e dytë e humbur, ndërkohë që në spitale ka gjithashtu të shtruar. Nuk kemi ende raste aq të rënduara për sa i takon të prekurve me COVID-19, por çfarë dini ju për masat që janë marrë dhe çfarë mund të bëhej më mirë në këtë kapacitet? Ajo që mund të them është se masat që janë marrë në Shqipëri, për ai sa jam informuar, për mendimin tim janë masa të mira dhe në kohën e duhur, me sa kam arritur të kuptoj. Por mos harrojmë edhe një gjë tjetër. Kjo smundje, sidomos në pacientët me moshë mbi 65 vjeç dhe me patologji shoqëruese, ka një përkeqësim në shumë pak orë. Pacienti kalon nga një ditë në ditën tjetër që përkeqësohet dhe ka nevojë për intubim të menjëhershëm. Kjo gjë nuk paranalohet. Për momentin është testuar në Napoli një ilaç që përdoret për artritin reumatizmal dhe është testuar edhe tek pacientët me COVID-19 që quhet dhe ilaçi quhet tocilizumab. Është një ilaç specifik që bllokon një nga citokinat, që është një molekulë që përhapet vrullshëm në gjatë smundjes me COVID, e bllokon specifikisht atë dhe pra përmirëson gjendjen e pacientave. Dhe pikërisht për këtë që nesër do të bëhet një testim në 200 pacient specifik për këtë ilaç për të pa rezultatet në një numër më të madh pacientësh, a do të jenë as premtuese sa që ishin në Napoli. Dhe cili është momenti që përdoret ky lloj ilaçi, doktor Çekoria, që tani më flitet shumë në Itali? Atëherë, shtëpia farmaceutike që e prodhon këtë ilaç tashmë e ka bërë disponueshme për gjitha spitalet në Itali dhe e ka bërë disponueshme falas për pacientët me COVID-19, por për momentin është përdorur vetëm në pacientët më të rëndë që kanë insuficiencë respiratore, që janë me ventilator ose të intubuar, jo për pacientët që janë më lehtë dhe për cilët përdoret në antiviralet e normale, domethënë. Ndërkohë, kur doli dekreti i kryeministrit Conte që e ktheu Italinë në zonë të mbrojtur, ju ndodheshit në Shqipëri. A e patë të vështirë të ktheheshit në Itali ku jetoni dhe punoni?
Po të them të drejtën, njëkohësisht me bllokimin e Italisë, me karantinimin e Italisë, të Lombardisë më parë dhe pastaj të gjithë Italisë dhe me shpalljen zonë të kuqe të gjithë Italisë, ishte u morën masat edhe nga ana e qeverisë shqiptare për bllokimin e fluturimeve për dhe nga Italia. Pastaj ditën më pas erdhi edhe bllokimi i kufive, të gjitha kufive detar apo toksor. Dhe them drejtën, ka qenë shumë e vështirë, por pas shumë kontaktesh dhe peripecish me ambasadën, kemi arritur të kthehemi me një udhtim komercial në Rom. I kthehemi edhe një herë çështjes së koronavirusit, për pos kësaj pyetje që ju bëra, që praktikisht lidhet gjithashtu me të, por ka pasur një sër eksperimentesh, por nga ana tjetër edhe vërtetime shkencore që pohojnë që virusi qëndron në ajër deri në 4 orë, ndërkohë që është gjithashtu imun deri në 9 orë në sipërfaqet që ai bie. Ku është me imunitetin më të madh ky lloj virusi dhe ku duhet të bëjmë më tepër kujdes? Me sa duket, vendet ku ai qëndron më tepër janë zonat metalike, por edhe dyshemet, ku diun dorezat e dyrve etj. Pra janë kryesisht zonat metalike ku më tepër arrin të qëndrojnë, domethënë deri në 9 orë. Dhe kjo si mund të neutralizohet, doktor Çekoria, nëpërmjet alkoolit apo përdorimit të solucioneve të tjera respektive? Ajo që themi gjithmonë dhe që rekomendojmë, domethënë është gjithmonë higjiena personale. Higjiena personale është shumë e rëndësishme, të lajmë duart sa më shpesh me ujë e sapun, kur nuk është e mundur me ujë e sapun me solucione alkolike apo dezinfektuese. Ajo është domethënë kryesorja. Doktor Çekoria, faleminderit që ishi me ne. Ishe me Behar Çekorin, është mjek pneumonolog në Spitalin e Sienës në Italinë fqinje. Eci më të qeveria e Kinës aprovoi testimet klinike për një vaksin të re që synon të luftoj virusin COVID-19. Shkencëtarët kinez shprehen të bindur se zbulimi i tyre është i sigurt për të testuar tek njerëzit dhe se do ketë efekt shmëri të lartë kundër koronavirusit. Kina aprovoi nisjen e testeve klinike për një vaksin me modifikim gjenetik për të luftuar koronavirusin e ri. Prezantimi i zbulimit shkencor u bë në qytetin e Wuhanit, epiqendër e pandemisë globale, nga anëtarë të Akademisë Ushtarake të Shkencave Mjekësore të Kinës. Chen Wei është kryetare e ekipit shkencor dhe foli me optimizëm për vaksinën e re. Në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe ligjet dhe rregullatorin e brendshëm, ne kemi bërë përgatitjet paraprake për të garantuar siguri, efektshmëri, cilësi dhe prodhim në masë. Kemi bërë të gjitha përgatitjet që të nisim zyrtarisht testimet klinike në çdo kohë. Qeveria e Kinës ka aprovuar kërkesën e tyre për të nisur testimet për vaksinën që do të luftojë virusin COVID-19. Ekipi i Chen bërriti në Wuhan me 26 janar dhe që prej asaj kohe ka luftuar me kohën për të zhvilluar një ilaç kundër koronavirusit të ri. Tani jemi në një fshat global. Ne jemi një komunitet i sardhme së përbashkët për njerëzimin dhe vaksina është një ndër armët shkencore dhe teknologjike më të fuqishme për t'i dhënë fund pandemisë së koronavirusit. Shkencëtarët kinezë kryen studime përkatëse mbi sigurinë e farmakologjisë, farmakodinamikës dhe toksikologjisë përgjithshme në bazë të suksesit të mëparshëm në zhvillimin e një vaksine kundër ebolës. Dalimit këtë tjera, zhvillime, pezullimi për shkak të koronavirusit përbën një prej sfidave më të mëdha të futbolit evropian. Humbjet janë kolosale, me shifrat që varjojnë në miliarda euro, ndërsa problematika është aq komplekse sa rrezikon jo vetëm fatet e këtij sezoni, por edhe të gjithë sistemit ekonomik të sportit më popullor në botë. Futbolli është cilësuar një fabriku që qarkullojnë miliarda euro dhe ndërprerja e aktivitetit ka një faturë shumë të lartë financiare. Vetëm 5 kampionatet më të mëdhej në Europë sjellin 4 miliardë euro përfitime, ndërsa Champions League vlen rreth 3 miliardë euro, nga të cilat 2 miliardë i shpërndajnë ekipeve pjesëmarrëse. Pezullimi i futbollit, fakti që ende nuk dihet se kur do të riluhet dhe rreziku që kampionatet të mos mbyllen do të shkaktonin humbje të mëdha, jo vetëm nga shitja e biletave, por mbi të gjitha nga e drejta televizive dhe sponsorizimet. Për sa i takon përfitimeve, Premier Liga kryeson me më tepër se 1.2 miliardë euro, e ndjekur nga La Liga Spanjolle, Serie A Italiane, Bundesliga Gjermane dhe Ligë 1 Franceze. Nga bllokimi i futbollit, shifrat bien në mënyrë drastike me humbje kolosale në arkat e klubeve. Edhe pse për klubet e mëta bilanci negativ nuk është i ndjeshëm në shitjen e biletave,
pasi nuk kanë mas kosto udhëtimi dhe akomodimi, problem mbetet aspekti komercial. Gjithashtu nuk duhet haruar se klubet kanë kosto të bartura, si që janë rogat e lojtarve. Jo rastësisht në Gjermani, por edhe në ligat e tjera, po mendohet të gjendet një zgjidhje me shoqatat e futbolistëve për ulin e rogave për këtë sezon. Situata e krijuar nga pandemia botërore rrezikon të krijojë një problem madhor likuiditeti për klubet, por edhe pengesa për merkaton. Me fjalë të tjera, koronavirusi rrezikon jo vetëm sezonin aktual, por edhe të gjithë sistemin ekonomik të futbollit. Do ndalemi po në këtë situatë të diktuar nga koronavirusi dhe do ta shohim në një tjetër këndvështrim, pasi në këto momente një nutricionist ndërkombëtar dhe dietolog i njohur në mbar botën për recetat e tij të mbajtjes në formë dhe të promovuara botërisht nga emra si Ivana Trump apo Dukesha Sara Ferguson apo plot emra të tjerë të skenës ndodhet në lidhje direkte. Emri i tij është Gianluca Mek dhe dua ta përshëndes në këto momente. Gianluca, buonasera e benvenuto. Buonasera a tutta l'Albania, grazie dell'invito. Gianluca, tu sei conosciuto in tutto il mondo per le diete di benessere e i prodotti nutrienti, però fermiamoci un po' sull'emergenza di coronavirus in Italia e il numero di contagiati che si aumentano. Tu come la vedi questa faccenda? Cos'è andata storto in tutta questa situazione? E poi Gianluca Mek në lidhje me situatën e momentit në Itali, çfarë mendon ai që shkoi si pas gjërave që nuk ishte parashikuar më parë? Beh, secondo me l'Italia ha fatto tutto quello che doveva fare. Prima ha tentato sipas me Italia bëri gjithçka që duhet të bënte. Contenimento dell'infezione. E para kishte të bënte me parandalimin e infeksimit nëpërmjet testeve të ndryshme. Cercare di contenere l'infezione per tu përpjekur të përmbajnë të izoluar infektimin në zonën e Lombardisë dhe Venetos, por kjo gjë nuk ishte e mundur. Ky operacion nuk pati sukses. Diciamo proclamato lo stato di pandemia. Dhe më vonë u shpall edhe gjendja e pandemisë. Dhe tani jemi në izolim total. Gli effetti terribili di questa epidemia. Ku po luftojmë çdo ditë për rastet e shuarjes së kësaj epidemie. Ajo që mungoi nuk ishte komunikimi kundrejt qytetarëve nga njëra anë dhe kundrejt zonës së jashtme nga ana tjetër. L'Italia ha fatto bene. Prandaj Italia bëri mirë rrugën e saj. Dhe tani pjesa tjetër e botës po bën atë që bëm ne dhe ajo që shkoi keq ndoshta ishte komunikimi i munguar për sa i takon pjesës së jashtme. La stessa cosa può ripetersi anche in Albania, come lei sa. Cosa hai da dire per gli albanesi sulle misure di protezione? Pra, e njëta gjë mund të ndodhe edhe në Shqipërinë tonë. Çfarë ka Gianluca Mek për të thënë për sa i takon shqiptarëve mbi masat e sigurisë? Beh, purtroppo si ripeterà, l'Albania ha una fortuna. Fatkeqësisht do të përsëritet, Shqipëria ka fatin e mirë. Që është në fazë të hershme, bëhet fjalë për 9 ditë dhe ka parë tani se çfarë ndodh. Personat që janë të sëmurë tani që kanë ardhur dhe nga Italia do të thotë që kanë marrë infeksioni para 15 ditësh dhe janë një infeksion të gjatë, prandaj mendoj se Shqipëria do aplikoj atë që mira po keq po e bëjnë edhe në pjesën tjetër të Europës. Dhe ndërkohë që në Britaninë e Madhe Boris Johnson thotë që të shumtë janë britanikët që do të preket. Por edhe në Gjermani, gjithashtu Merkel thotë që 70% e popullatës gjermane pritet të infektohet me këtë virus, ndërkohë që po zhvillohen edhe antitrupat për të ndaluar epidemin. Ajo që mund të këshilloj shqiptarve është respektimi i rregullave të ruajtjes së distancës shoqërore, pra që të qëndrojnë larg, teksa ndodhen edhe në shtëpi, në mënyrë që epidemia të mos rritet me atë ritëm të shpejtë dhe nga ana tjetër spitalet të kenë kohën në dispozicion për të shëruar gjithkënd. Duhet kemi parasysh edhe bllokimin e vendeve në spitale. Duhet keni parasysh që ky virus
reagon në proporcion që 15% e popullatës që bie në kontakt me koronavirusin nuk ka asnjë simptom të sëmundjes, por nga ana tjetër mund ta ngjisë atë tjetër kund, kundrejt pjesës tjetër të popullatës që ka simptoma të një gripi të zakonshëm, që këtë gjë mund ta menaxhojë nga shtëpia me mjekun, por 10% përfundon në spital dhe për këta duhet ke nevojë dhe për ndërhyrjen e reanimacionit. Pra, varet nga kushtet e shëndetit në të cilat gjendet ndodhet një njeri dhe ajo që do ketë virusi në të. Ajo që këshilloj së tepërmi është parandalimi më i mirë në mënyrë që të përballemi me këtë lloj epidemie në mënyrat më të mira. Pra, që të shmangin simptomat apo sapo të shohim simptomat e gripit të mund të ndërhyjmë. Prandaj këshilli që e ndjej t'ju jap në këto momente është të respektoni karantinën dhe të kërkoni të ndërtoni sistemin imunitar. E quando parliamo di protezione, credo è la cosa che ti appartiene di più, no? Restando a casa in isolamento è naturale che ti viene di mangiare di più, ma cosa ci suggerisci di mangiare che intanto ci protegge dalla corona? Pra, teksa ndodhemi në këtë izolim, sikur se tha Gianluca Mek, është e natyrshme që gjendemi në ambientet të shtëpisë, por nga ana tjetër na shtohet edhe oreksi. Çfarë duhet të ham në këto kushte në mënyrë që të mbrohemi kësaj edhe nga gripi i zakonshëm, por pse jo, edhe nga rastet e para të simptomës së koronavirusit? Allora, innanzitutto noi possiamo avere uno stile di vita più sano, quindi evitare. Para së gjithash duhet të zgjedhim një stil jetese më të shëndetshëm, të mos pim duham, të pim gjëra të dhura, të kurojmë organizmin, për shembull. Pra, një nga elementët që ne sugjerojmë në këto momente është një ilaç që ndihmon në sistemin imunitar inflamator, që është një problem që na prek të gjithëve dhe varet nga shumë toksina që ne i përthithim teksa ham ose pi, madje edhe nëpërmjet frymarrjes. Pra, duhet të pastrojmë organizmin, të mbajmë një stil jetese të shëndetshme edhe në shtëpi, të mos braktisim. Pra, mos ta teprojmë me të ngrënit, me të pirit, pse jo edhe pirjes së duhanit në këto momente, dhe nga ana tjetër mund të përdorim produkte që janë jo vetëm një kur, por mund të jenë gjithashtu parandalues që kanë të bëjnë me bimët që kanë efekt në sistemin imunitar dhe për mirëqenien e disa zonave specifike. Prandaj, na pastrojnë trupin, na çinfektojnë rrugët e frymarrjes. Ndërto, është edhe një tjetër medikament që gjithashtu duhet ta gjeni. Dhe tani më teksa jemi mësuar në larjen e shpesh të duarve dhe dezinfektimin me elemente të ndryshëm, këto bim nga ana tjetër, duke pasur parasysh që aktivizojnë principet aktive që ndihmojnë mushkërit të mbajnë të infektuara në një farë mënyrë, duhet kemi parasysh që nuk është një kur, por thjesht ndihmon në rrugët e frymarrjes. Pra, këto janë disa prej rrugëve dhe elementeve që duhet i shtojmë në dietë. Ton. Ne kemi një integrator që prodhojmë gjithashtu në lidhje me këta bim që e këshillojmë shumë në këto moment dhe mbi të cilin kemi edhe një studio shkencore që është hapur vite më parë. Nuk menduam që do shërbente në një rast si ky i sotmi, por rasti u desh që kjo studio shkencore ti përshtatej së tepërmi personave të moshuar që kishin edhe këto lloj problemesh dhe i takonin moshës 70 apo 80 vjeç. Duke pasur parasysh që tek ta shfaqet më shumë komplikacioni frymarrjes, është shumë e rëndësishme sepse koronavirusi, sikurse dim, na prek të gjithëve, por kryesisht personat që janë më të dobët dhe ata që i përkasin moshave të larta. Gianluca, ultimamente tu hai lanciato questa nuova hashtag Io non ingrasso in quarantena. Di che cosa si tratta? Pra, kote fundit ti ke hedhur në qarkullim edhe hashtagun Un nuk shëndoshem teksa jam në karantinë. Për çfarë bëhet fjalë specifikisht?
E purtroppo restando a casa, guardando per fatto sempre che duke qëndruar në shtëpi dhe duke ndjekur edicionet e lajmeve me zhvillime kaq të tmeshme për sa ndodh, është më se normale që ta kalojmë ankthin tek ushqimi, mënyra e të ushqyerit. Ne e dim shumë mirë që supermerkatët tani kanë një ushqim të shtuar në ushqime jo gjithmonë të shëndetshme për trupin dhe duhet të kemi parasysh që duhet jetë ndër hapat kryesore të momentit shëndeti. Pra që të kenë një sens kalorie të lejueshme dhe që jo gjithmonë është i mirë për trupin. Pra, unë po prodhoj një seri videosh për të dhënë këshilla se çfarë duhet të hamë në shtëpi. Pra një të tillë mund të japim dhe tani, duhet të mbani në shtëpi gjithmonë pije të ngrohta, jo me përmbajtje sheqeri. Dhe teksa ndjeni dëshirën për të ngrënë diçka, sepse jeni në ankth, keni emocione për motive të tilla, duhet të merrni një hidratues të ngrohtë. Diventa una bevanda di conforto, sepse ju ndihmon në këtë situatë në vend që të përdorni ato fast foodet, ushqimet e shpejta që amerikanët e përdorin më shumë, sepse një nga gabimet më të mëdha është ta ngarkojmë organizmin me kalori të tepërta, me yndyrna të tepërta dhe substanca të rënda për organizmin i cili në fakt duhet të përgatitet dhe them përgatitet sepse duket që politika duhet jetë kjo, nuk mund të jap sigurinë, por nga ajo që dëgjoj dhe shoh, duhet të para përgatitemi të përballemi me koronavirusin. Kësaj sa më të gatshëm të jemi për ta përballuar, aq më shumë do shpëtojmë nga kjo. Produktet e Gianluca Mek ju tani mund t'i gjeni edhe në Shqipëri, mjafton të kërkoni markën e tij, por mbi të gjitha, për këshillat që ndau me ne në këtë moment të këtij transmetimi direkt, unë dua ta falenderoj Gianluca, grazie per esserci con noi e per le consigli che ci hai dato sul coronavirus e anche su quello che possiamo fare noi albanesi. Ecco, io vi dico che siete fortunati perché duat ju them se jeni me fat. È il distributore pasi tani më di questi integratori keni edhe një shpërdarës të proteinave binore që gjithashtu ekziston në vendin tuaj. Essere al passo e sapere come si erano. Që të esni në hapin e kohës dhe të zgjidhni mënyrën më të mirë për të përdorur gjithmonë këta përbërës natural. Grazie di nuovo per esserci con noi. Ishte Gianluca Mek, një dietolog dhe nutricionist tani më i njohur në mbar botën, jo vetëm prej personave, na përshëndet gjithashtu edhe me shenjën e shqiponjës, sikurse na karakterizon të gjithë në shqiptarve. Faleminderit edhe një herë që ishe me ne e praktikisht me këtë intervistë me Gianluca Mek ne kemi ardhur gjithashtu në fund të kësaj hapësire informative. Duke u falendëruar të gjithëve për vëmendjen, ju kujtoj se të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale e gjeni në faqen tonë të internetit duke shkarkuar aplikacionin tonë App Store apo Play Store ose thjesht duke na ndjekur në rrjetet sociale. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen dhe natën e mirë.